Me mua studio sa bësh bashkuar Ministri i Mjedisit dhe Turizmit, Blendi Klosi. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit juve, me të vetmin korrektim që sezoni nuk ka mbyllet, sezoni vazhdon. Jo, zyrtarën kuptimin që... Po jo, edhe zyrtarisht ne... Pas ka ndryshuar po të paktën deri në fund muajit shtator, ne jemi në sezon të plot, edhe shkollat fillojnë në datën 15 shtator, edhe kjo do të japi shumë të tepër mundësi familjeve që të vazhdojnë edhe turizmin familjar. Po, në fakt, politika jonë edhe ka qenë shumë e fortë që mos kishim një sezon të shkurtër, si në vitet më përpara. Edhe ndoshta ka mbetur kjo, edhe tek ne pak e injektuar. Ka qenë, në fakt, një vit shumë i suksesshëm edhe në këtë aspekt, sepse turistët e huaj sidomos kanë frekuentuar plazhet shqiptare që në muajin maj, qershor, duke shënuar po ashtu një numër shumë të lartë në këto muaj, por duke shpresuar që dhe muaj shtator dhe biles dhe muaj tetor do tjetë në vëzhgimet tona dhe në monitorimet që ne kemi, me informacionet që ne kemi për rezervimet, muaj të plota në përse përket gjithë sistemet të turizmit, por ajo që ne duam të bëjmë fakt është më shumë se kaj, që nuk duam që sezonit turistik tjetë me muaj, ne duam, dhe kjo është sfida e madhe, shtrirja e një sezonit turistik në Shqipëri në të 12 muajt e vitit, duke kërkuar fashat ndryshme turistësh edhe duke afruar turizm alternativ. Pra, jo vetëm bukuria e detit, rëra dhe rezortet turistik është zgjidhja, ne duhet padyshim që të shtojmë ofertën për turizmin malor, turizmin e dimrit, bukurit natyrore, kulinarin, agroturizmin, por vazhdojmë të themi që jo vetëm Shqipëri, por në gjithë mesdheun, turizmi i sezonit veror është turizmi më i fortë. Ku kulmon edhe pjesëmarrja ose msakt ata që zgjedhin për të pushuar. Në fakt, për të arritur te kjo që thoni ju, zoti Klosi, kërkoni bashkëpunim mes dikasterëve të tjera dhe institucioneve. Jo pa qëllim ishte sot dhe aktiviteti ku kishte një lloj gjithëpërfshirje të aktorëve, si për të thënë që për ta bërë Shqipërinë gjithmonë turistike, sepse nevojitet infrastruktura, nevojitet një komponentë të tjerë. Ne jemi në fund të muajit gusht, që është muaji më i rëndësishëm i sezonit turistik, edhe realisht ndihem jashtëzakonisht shumë mirë që në fakt kemi probleme me statistikat, komentohen statistikat tona, diskutohen sa është fitimi që në arrim, sa është shpenzimi për një natë, sa janë të ardhurat nga... Gjitha janë statistika jo shumë të sakta në ndonë, po ka një statistikë që është statistika e pandryshueshme dhe e çekueshme nga kushdo. Është statistika që vjen nga kufiri. Pra, sa pasaportat huaja janë regjistruar në Shqipëri gjatë muajit gusht apo gjatë gjithë sezonit, sa turistë në kuadër të ligjit të turizmit në Shqipëri, pra që kanë kaluar më shumë se sa një natë në Shqipëri, janë regjistruar në vendin tonë, dhe shifra që kemi sot, pra vetëm 2 ditë, pa 2 ditë do në muaj gusht, është 1.400.000 pushus, i cila është në krahasim me të gjithë muajin gusht të vitit 2017, është rreth 20% më shumë. Pra, ne realisht edhe me 2 ditët besoj të shkojmë tek 1.470.000, duke parë dhe trendin e ditëve të fundit, ku vinë rreth 35.000 turistë në ditë, ne padyshim shkojmë në, siç është edhe grafi që ju keni paraqitur, në brenda muajit gusht tek 1.450.000, duke shtuar 20% më shumë se një vit më parë, më të njëjtën muaj. Dhe po të shikosh, të gjitha muajt kanë rritje, por rritja më e madhe shtohet në korrik dhe në gusht, edhe falë turizmit më masiv që kemi në këto muaj. Por ajo që ne duhet të realizojmë është që shtrirja dhe i gjithë viti në Shqipëri do të ketë pa frikë mbi, ne kemi deri në korrik 13.56% më shumë se e vit më parë, presim që ne të shkojmë në 5.7 milion turistë të huaj të hyrë në vendin tonë, që shton një shifër rekord për nga numri, por kjo nuk mjafton që të temi që mbyllëm sezonin, ajo që është më e rëndësishme është që të kuptojmë që ne po vazhdojmë të mos reagojmë si shoqëri turistike. Ne kemi, dhe ajo për të kthyer te pyetja juaj, ne kemi shumë nevojë që jo vetëm institucionet qendrore dhe lokale, apo bashkëpunimi institucionet qendrore dhe lokale, të jetë shumë më i frutshëm kuadër turizmit. Por ne kemi shumë më tepër nevojë që e gjithë shoqëria të kuptojë që sezoni turistik i vitit tashëm nuk mund të jetë një sezon turistik me pikpyetje. Ne duhet kuptojmë që sidomos për hotelet, për bizneset, për njerëzit që punojnë në sistemin e turizmit,
do të jetë një profesion. Pra, edhe vitin tjetër do të kemi prap 6 milion turist, ose 6.5 milion turist, po të shikojmë trenin e rritës. Ne duhet të kuptojmë që këta turist do të vinë, jo se na gjetën fakt në qik pa përgatitur këtë vit që në muajin prill, maj, kishte turist huaj shumë vëndin tonë, dhe ne akoma s'kishim hapur sezonin, akoma s'kishim filluar aktivitetet, pra ne duhet të kuptojmë që ne viti tjetër vjen shumë shpejt. Prandaj i gjithë ky tur aktivitetesh dhe i gjithë ky tur bashkërëndimi ndërmjet institucioneve qendrore dhe lokale dhe faktorëve që janë shumë të rëndësishëm ka filluar kaq shpejt për të kuptuar që çfarë nuk shkoi mirë ashtu siç duhet të vit, për të pasur vitin tjetër po të njëjtin sukses të paktën në numra. Dhe mbi numrat pastaj ndërtojmë politika të vërteta të cilat kërkojnë që Shqipëria mos jetë një destinacion vetëm i lirë, mos jetë një destinacion për një turizëm të lirë, por të jetë një destinacion me shumë më tepër larmishmëri. Ndërkohë, zoti Klosi, më shumë ofertë. Ne duhet të afrojmë shumë më tepër turizmin alternativ, por shumë më tepër mundësitë për të pasur aktivitet në Shqipëri, për të pasur aktivitete kënaqësie për turistët që vinë, edhe këtu ne jemi akoma jo aty ku duhet. E qartë, në fakt ju thatë që e pa diskutim do t'jetë në javët dhe muajt në vazhdim për të parë problematikat dhe për t'i përmirësuar sezonin e ardhshëm, por në fakt në këtë rritje të turistëve, kryesisht ata të huaj, por edhe vendas, çfarë ndikoi në masat që janë marrë dhe programet që kanë bërë? Po shikosh nga vitin në vit, edhe nuk jam pak, po në vitin 2014 që ka qenë viti parë që në llogarisim ka qenë rreth 3.1 milion turistë huaj, kanë vajtur në 5.7, pra pothuajse 2 fish i turistëve në vetëm 4 vite, edhe këtu padyshim nuk mund të themi që kjo gjë ka ndodhur rastësisht. Ka qenë një politikë tërë e cila bashkërendonte problematikat të cilat sjellin turizëm cilësor, që kanë të bëjnë me Shqipërinë si destinacion, pra imazhi i Shqipërisë ka ndryshuar shumë, ka ndryshuar infrastruktura. Biznesi ka kuptuar që nga turizmi ka shumë fitime, edhe janë shumë të tepër shtuar strukturat akomoduese dhe duhet vazhdojmë me shumë shpejtësi në shtimin e strukturave akomoduese. Ka padyshim një situatë shumë më të strukturuar gjatë sezonit turistik edhe gjatë këtij viti. Ne kemi punuar jo më kot në një projekt madh që ka filluar që në ndorin e vitit kaluar për të pastruar gjithë plazhet në zonat e breglumeve dhe qytetet tona, duke pasur një sezon shumë më të pastër. Natyrisht ka akoma probleme që kanë të bëjnë me pastërtinë e ditës, me pastërtinë që me menaxhimin, sidomos nga pushteti lokal i pastrimit të qyteteve dhe zonat turistike. Ne duhet të punojmë fort në gjatë vitit që vjen për të pasur një strukturim më ndryshe të pastërtisë dhe të rregullt dhe të gjës bukur. Kemi shumë nevojë që edhe fakt njerëzit kanë filluar ta kuptojnë se sa nuk është vetëm problemi i hedhjes me turizëm. Ato duhet ta luftojmë, ajo është një idiotësi. Marrësh të hedhësh një qese në rrugë apo të marrësh të hedhësh një qese. Asa ka përshtypje do jetë idiotësi për t'i thonë qytetarit të institucioneve shtetërore mos sidhni plera, duhet të jetë ndërgjegje në gjithsesi. Pra, ajo është hyrë te smundja, pastaj ta marrësh ta hedhësh për jashtë. Por ne duhet të fillojmë mendojmë duhet të punojmë shumë më tepër për peizazhin, duhet të fillojmë të kuptojmë që hedhja mbeturina, hedhja dherave, hedhja e pa kriter, ndërtimet pa kriter, ndërtimet pa estetik, janë probleme që ndikojnë jashtëzakonisht shumë në kuadër turizmit. Pra, nëse ne pranojmë që në vitin 2017, pra viti kaluar, ka sjell 1.7 miliardë euro në ndikim në GDP-n e vendit. Edhe këto janë dhëna zyrtare nga Banka e Shqipërisë dhe nga monitorues të huaj të këtij vendi. Po të gjykojmë që ky vit me shtimin që ka do të shkojë rreth 2 miliardë euro të ardhura nga industria e turizmit në ekonominë shqiptare, dhe janë para të cilat shkojnë 100% nëpërmjet linjave të njerëzve të thjeshtë, njerëzve të zakonshëm. Pra, janë gjëra që i marrin punëtorët e thjeshtë, që nga jo vetëm këta pronarët e hotele, por tur operatorët, organizatorët e aktivitete turistike, po i marrin edhe djemtë e shezllonave, kamarier, banakier, njerëz që prodhojnë agrume, fruta, ushqim për turistët. Pra është një industri e shtrirë në mënyrë kapilare në çdo familje të këtij vendi, përfiton nga turizmi. Ne duhet të kuptojmë që shoqëria duhet të mendojë që çfarë do të bëjmë, që të shtojmë më shumë, të shtojmë numrin e turistëve, pra dhe të ardhurat. Në këtë kuadër nuk mjafton vetëm pastrimi, po duhet më tepër siguri dhe këtë vit realisht kemi arritur disa gjëra që po të shikosh në kuadër të një sistemi normal,
as nuk duhet diskutohesh. Por ama këtë vit arritëm për herë të parë kishim një sistem shumë të menaxhuar të zhurmave. Nuk ka ndodhur që të kishte një sezon si ky sezon e këtij viti me shumë pak shqetësime ku oraret ishte orar. Jo një fort i lagjes mund ta mbante muzikën më shumë se ora 11 kur ishte ditët e javës, apo më shumë se 12 kur ishin ditët e weekendit. Nuk ka bërë në asnjë tolerim për sa i përket këtij menaxhimi, po ashtu bashkitë kanë bërë një sezon më të strukturuar nga puna e zhurmave. Kemi menaxhuar në mënyrë perfekte dhe fal një kontribut shumë madh të gjithë atyre doktorëve dhe infermierëve që harruan sezonin turistik, pushimet, edhe punuan gjatë gjithë sezonit në shumë shërbime në plazh. Kemi pasur 0 aksidente nga motorët e ujit dhe nga mjetet lundruese të shpejtësisë. Për shkak të kufizimeve. Pasi ka pasur për herë të parë hartat përcaktuar qartë se ku lejohet, vizime dhe vendosja e tyre sinjalistikave, dhe jo vetëm aksidente, mos harrojmë që vjet patëm disa jetë humbura nga mjetet e shpejtësisë, si vjet aksident dhe jo as si thua ofendim të pushuesve kur vinë ata me motora ujë që i bënin spektakël para apo shqetësonin. Nuk kemi pasur një sezon më të organizuar nga pikpamja e aktivitete kulturore se ky i këtij viti. Pra, kemi organizuar 400 aktivitete, që nga opera shtetërore që ka marrë pjesë në disa ngjarje në çdo zonë turistike, për fëmijët, cirku, teatri kuklave, aktivitetet kulinarisë, organizuam në gjithë sezonin atë festivalin e festës në Pjatë, që e quajtur si një panajire kulinarie, e më pastaj panajire ndryshme të zejtarëve dhe festat lokale që janë tradicionale, por shumë më tepër të ekspozuara në media dhe në opinionin publik. Pra, ka qenë një sezon që nga rëndësia realisht mund të shënohet si një nga ato gurët e parë të transformimit të turizmit shqiptar nga një turizëm, një adoleshencë aktive, pra që gjërat hajti bëjmë me shpejtësi si të dalë, në një rini të qëndrueshme dhe një brez i cili po kupton se për të bërë turizëm duhet që shoqëria të reagojë si një shoqëri turistike, pra si një vend i cili mikpret edhe pret në mënyrë të kulturuar turistëve. Prandaj them që ky numër që ne arrim në mënyrë spektakolare gjatë muajit gusht, mbi 20% rritje nga një vit më parë, vetëm nga gushti i vitit 2017, vetëm nga të huajt e hyrë në vendin tonë, por mos shtuar pastaj edhe turistët shqiptar, si thua familjarët tanë që kthehen nga emigracioni me pasaporta shqiptare që nuk janë në këtë numër të regjistruar. Realisht them që kemi bërë një biznes shumë të mirë për gjithë ata cilët kanë kontribuar në ekonominë e turizmit shqiptar, por në radhë parë kemi krijuar në Shqipëri filizat e para dhe arsyet e para sepse Shqipëria të futet një të transformojnë në destinacion turistik. Duhet ta themi që një nga problemet tona është që Shqipëria akoma nuk është në një destinacion masiv për turistin europian, turistin amerikan apo aziatik. Pra ne duhet të kuptojmë që kemi shumë nevojë që të vazhdojmë këto mekanizma tanë të brendshëm, që të jemi të gatshëm që në momentin që akoma nuk ka ndodhur, por që kanë filluar dhe ne sot kemi marrëveshje ekzistuese dhe të implementuara me tur operatorë më të mëdhenj në botë, të cilët realisht qofse jo vetëm kanë marrë vendime strategjike, por fillojnë dhe sjellin turist jo në 1-2 muaj siç e bëm bisedën në fillim, por nga Pashkët, që është dita zyrtare e hapjes turizmit në muajin prill, deri në fund muajit tetor, për të pasur kontrata të rregullta, pastaj për të shfrytzuar turizmin e trashëgimisë kulturore dhe malor edhe gjatë muajve të tjerë të vitit, padyshim ne mund të themi që tashmë Shqipëria ka filluar të negociojë me më të mëdhenj të turizmit botror. Dhe falë edhe përpjekjeve dua të shpreh një falënderim të jashtëzakonshëm për gjithë ata djem apo burra e gratë të zotët, cilët ja marrë me tur operator gjithë të kohë, kanë sjell të huaj në Shqipëri me gjithë problematikat që kanë, edhe ne i njohim problematikat, i njohim shqetësimet, por padyshim gjithë investitorët duhet ndjenë që me shumë optimizëm që ky biznes është në rritje, është një biznes nga më fitimprurës sot në Shqipëri,
edhe që ka një rikthim të parave të investuara më shpejt se çdo gjë tjetër. E qartë. Mirë, zoti Klosi, shumë teme gjatë pa diskutuar, nuk kemi edhe raste të tjera. Faleminderit për prezencën në studio. Kënaqësi. Faleminderit juve.